Ryte pagas minimalin 400 euro po e kërkojnë sindikalistët e sektorit privat dhe nuk po pajtohen me sindikatat e institucioneve për të cilat thonë se kërkuan që paga minimale të jetë 350 euro. Domthonë, ne me këtë pagë që kemi, nëse e bojmë 460 euro, s'ka shëndetësi, nëse s'muash ti du të me vdekë sepse s'ka shëndetësi, nuk kemi rekreacion, nuk kemi telefon, nuk kemi internet dhe nuk kemi pothuajse asgjë. Kalkulimet po i dalin se nuk duhet të ketë pagë minimale në Kosovë, 9350 euro. Kryetari i sindikatës së pavarur të sektorit privat Jusuf Azemi nuk po pajtohet me Këshillin Ekonomiko-Social, si dhe atë BSPK-s të cilët kanë kërkuar që paga minimale për sektorin privat të jetë 350 euro. Tash me këtë përbëmje që shërt Këshillin Ekonomiko-Social, i cili bisedon edhe për pagën minimale, nuk e njohi dhe neve nuk na obligon çfarë do pagë që do të jetë pagë nën 400 euro, edhe pse për neve kjo pagë është jashtëzakonisht shumë e vogël. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se së shpejti do të dalin me një propozim. Kemi filluar ndërmarrjen e hapave të nevojshëm drejt përmbushjes së një zotimi tjetër tonin, e që është rritja e pagës minimale. Me projektin e përgatitur do të evitojmë të gjitha pasiguritë ligjore ekzistuese. Ndërsa në koordinim me Këshillin Ekonomiko-Social, së shpejti do të propozojmë nivelin e pagës minimale. Por kryetari sindikatës së sektorit privat të Kosovës nuk po pajtohet me këtë. Ai shtoi se nuk mund të flasë se sa do të jetë propozimi për pagën minimale nga kryeministri i vendit Albin Kurti, por që ka informacione se janë propozuar dy mendime. Paga minimale të jetë 350 euro propozim ky i vitit 2021, si dhe propozimi i dytë i cili ka rënë në 250 euro.